Sa kaq megjithse situata e Konfindustrias shpreh shqetësimin për mënyrën se si janë menaxhuar pasojat e tërmetit të 26 nëntorit të vitit të kaluar, si nga pushteti vendor, po kështu edhe nga pushteti qendror. Un kam në komunikim të drejtë për drejtë drejtuesin e Konfindustrias, zotin Gjergj Buxhuku. Përshëndetje zoti Buxhuku. Përshëndetje. Ku buron ky shqetësim që është shprehur nga Konfindustria? Në fakt, shqetësimi është ta quajmë emergjent, për arsye sepse mbështetur në të gjithë të dhënat që kanë ardhur pranë Konfindustrisë, është vënë re që për të gjitha bizneset të cilat dëshirojnë të rindërtojnë objektet e tyre të shkatruara nga tërmeti i nëntorit vitit kaluar, pushtetet vendore kërkojnë pagesat për dhënien e lejeve të rindërtimit. Gjë që është rësisht absurde. Ju kuptoni që të gjitha kërkesat për ndërtim bëhen mbështetur në të gjithë parametrat ndërtimor që kanë qenë përpara tërmetit dhe në kushtet kur kemi një shtrëngesë kaq të madhe financiare të përgjithshme, u kërkohet bizneseve që megjithëse financojnë vet, u kërkohet të ripaguajnë për lejen e ndërtimit, të cilën ata e kanë paguar një herë në momentin kur kanë ndërtuar ose kanë bler objektet në cilat ata zhvillojnë aktivitetin e tyre të biznesit. Këtu natyrisht që është një problematikë ligjore, e cila në fakt kërkohet nga pushteti vendor, por mbështetur në të gjithë analizën që ne bëm paketës ligjore të rindërtimit, është një harres, ta quajmë harres, fakti që nuk është parashikuar që përjashtohen bizneset të cilat duan të rindërtojnë ndërtesat e tyre të shkatruara me financimet e tyre. Pra nga një anë nuk i jepen financime nga ana e shtetit dhe nga ana tjetër bizneset kërkojnë që ta ndërtojnë me financimet e tyre private, praktikisht u kërkohen taksa sikur ata po ndërtojnë një objekt të ri. Është një shqetësim shumë konkret, shumë i prekshëm. Duket si pa kujdesi kjo, pra lënje jashtë vëmendjes sipas jush apo ka diçka më thellë se sa kaq? Unë nuk di të them se cila është arsyeja. Po dihet perceptimi i industrisë në këtë rast, apo jo? Ta quajmë që në këtë rast kemi një harres, kemi një mungesë përgjegjshmërie në fakt, që nuk njeh realitetin. Unë kështu dëshiroj që ta kem këndvështrimin tim, nëse do të ishte e kundërta, nëse do të mendohej për një moment që qeveria edhe në kushtet kur nuk financon bizneset e shkatruara nga fatkeqësia natyrore, të rast tërmeti, shtoi këtu edhe pasojat e Covidit të 19-s, edhe kur ato biznese kërkojnë që të ndërtojnë me paratë e tyre, me financimet e tyre vetjake, ndërtesat e shkatruara, të kërkosh taksa, sikur ai po ndërton një ndërtesë re, unë them që është në kushtet e një absurdit të plot. Unë them që, dhe dëshiroj të them në fakt, që është një harres, por që harresa pak rëndësi ka, ajo e shkakton dëmin në mënyrë të njëtrajtshme tek bizneset. Dhe çfarë efekti ka ajo për sjellës së shqetësimit? Edhe dëmi shumë i madh. Më dëgjoni? Po. Këtu do të ndalesha. Çfarë efekti ka edhe kjo harres, nëse mund ta quajmë të tillë, tek bizneset, duke pasur parasysh shqetësimin e ngritur nga këto të fundit? Po, praktikisht ajo ndalon rindërtimin e objekteve të biznesit. Sepse ju e kuptoni që taksat janë shumë të larta edhe në kushte normale, sikur të ishte ekonomia, taksat janë shumë të larta. Imagjinoni tani një biznes i shkatruar, janë shkatruar objektet e tij, janë shkatruar makinerit e tij, janë shkatruar lëndët e para, ka marrë goditet fort nga të gjitha drejtimet ekonomike dhe financiare, ti kërkosh tani dhe 10.000 euro të tjera, thjesht për të dhënë një leje ndërtimi për ndërtesat e shkatruara nga tërmeti. Unë mendoj që është një situatë shumë e rëndë, në fakt, është një situatë shumë e rëndë, kanë kaluar 10 muaj që nga momenti kur praktikisht ka ndodhur fatkeqësia natyrore e tërmetit të nëntorit në vitit kaluar, dhe të mendosh që nuk është parashikuar në legjislacion, është një përgjegjësi shumë e madhe. Është një përgjegjësi shumë e madhe. Bizneset vinë vërdall, nga një anë nuk u gjen dot financime, nuk kanë financime nga shteti për të ndihmuar në hallin e tyre. Nga ana tjetër ekonomia është në një ditë mjaft të vështirë dhe nga ana tjetër edhe kur ata bëjnë sforcën e tyre që me rezervat e tyre të fundit kërkojnë të rindërtojnë objektet e tyre për t'i rivënë në punë, tu kërkosh taksa për ndërtimin. Edhe një mendje
fare e thjesht e kupton se sa e vështirë është kjo gjë. Praktikisht, kjo, ato, për ato biznese që kanë kërkuar prej muajsh edhe vinë vërdall prej muajsh për të marrë lejen e rindërtimit, e theksoj, lejen e rindërtimit, praktikisht nuk kanë asnjë mundësi për ta bërë. Vinë vërdall, parat për financim është shumë e vështirë për të gjetur. Financime nga shteti nuk ka, të kërkosh para shtesë në të kushte, nuk e di, dhe më thonë, këtu praktikisht është një mos kjeverisje rënjësore. Është shumë e rëndë situata, dhe më thonë, nuk, dhe këte thash gjithmonë në kushtet kur themi harres në thonjza, dhe më thonë, ta quajmë që është një harres, pra si që futën, si që preshtua nga taksat për objektet e banimit, natyrisht do të ishin futur edhe më shumë me përparësi edhe objektet që do të e bizneset të cilat janë të shkatruara. Nuk e di, do të thonë se si ka arritur në një fazë të tillë kaq të rëndë gjendja. E qartë, çfarë kërkon konkretisht Konfindustria, qeverisë shqiptare në këtë fazë lidhur me këtë çështje, se duat ndalem dhe pak më gjerësisht se ka është gjithë mënyra si është bërë menaxhimi i pasojave të tërmetit dhe për te problematikës të taksës, por ndalemi këtu një herë, këtu ku është përqendruar edhe një letër ose një njoftim që u keni bërë ditët e fundit, Konfindustria shqiptare ka bërë ditët e fundit dhe ka ngritur këtë shqetësim. Po, në fakt, Konfindustria ka bërë detyrën e saj në momentin kur ne u njohëm me këtë problem nga problematika të prekshme, pra nga bizneset të cilat realisht janë prekur nga një dukuri e tillë. Ne kemi kontaktuar me, në fakt, me instancat më të larta të qeverisë shqiptare. Në parim ata u shprehen që po, më thënë, e kuptojnë që është bërë një, ta quaj është një arres, edhe premtuajnë që do të bëhet brënda muajt shtator, pra në komunikimin që ne patëm. Problemi është që nuk ka brënda muajt shtator. Në ratë të parë kërkohet falje, natyrisht Konfindustria bëri detyrën e saj, në mbrojtje të interesave të industrive dhe të bizneseve, natyrisht, por njërë thuet me një qeverisë normale, njërë thuet falenderit që na vutë në DNI për këtë problematik që ne e kemi anashkaluar, nuk e kemi kapur, dhe nga na tjetër duhet veprimi duhet jeti me një hershëm. Dhe e treta që është më e rëndësishmja, duhet që ato bizneset të cilat kanë marë përsi për të financojnë me kapitalet e tyre, rindërtimin e objekteve të shkatruara nga tërmeti i nëntorit të vitit të kaluar, të gjendet një mundësi për të ndihmuar. Pra, jo vetëm mos paguajnë taksat e rindërtimit, që është tërësisht absurde, është vetvrasë, por nga ana tjetër të gjendet një mundësi për të dhënë një bashkëfinancim, ta quajmë, në mënyrë që këtë vullnet të madh të bizneseve dhe industrive për të mbijetuar në këto kushte kaq të vështira, të paktën të japin një dorë, qoftë edhe psikologjike më tepër se sa sepse reale, sepse e kuptojmë që edhe situata buxhetore e qeverisë shqiptare dhe është shumë e rëndë, ajo treguaj qartë edhe në ndihmën që u dha në rastin e COVID-19-s. Në fakt, për shkak të COVID-19-s dhe të pandemisë, në një farë mënyrë ka pasur edhe një lloj sfumimi të vëmendjes tek pasojat e tërmetit të 26 nëntorit të vitit të kaluar. Por tashmë që sikundër ju thoni, jemi 10 muaj pas këtij tërmeti. Çfarë është e qartë përse e përket mënyrës së menaxhimit, duke pasur parasysh që në këtë proces është përfshir si pushteti vendor, po kështu edhe ai dhe pushteti qendror, por kemi ndjekur pak momente më parë, nuk janë të vetmet, po disa nga ankesat e banorëve në zonën e Durrësit, të cilët theksojnë se shpeshherë duhet bëjnë ecejaket nga pushteti vendor te pushteti qendror dhe ende nuk kanë një zgjidhje mbi kategorizimin e ndërtesës në cilën ata ndodhen e jo më të ndërhyet. Pse është ky proces kaq i vonuar sipas jush? Tani unë do të flas vetëm për çfarë efekti ka, sigurisht duke u ndalur tek fusha juaj. Unë do flas vetëm për ato njohuri që un kam edhe këto dhëna që kemi nga bizneset dhe nga industritë. Se çfarë ndodh pastaj me pjesën ta quajmë të objekteve publike që është shumë e rëndë situata dhe atje nuk diskutohet, është një emergjencë njerëzore dhe që duhet punuar, por si unë do të flas për atë që ka ndodhur me bizneset. Fakti është që për bizneset e tërmetit që u dëmtuan nga tërmeti i vitit kaluar, ndihma financiare pothuajse nuk ka ekzistuar fare. Domethënë është një ndihmë financiare e cila praktikisht mungon. Po. Mungon tërësisht, pavarësisht se u premtua që janë siguruar 1 miliard dollar ndihma e kështu me radhë, praktikisht
për bizneset është dhënë shumë nuk është parashikuar asgjë. Domethënë, situata është alarmante për dhe ai fakti që ne nxorëm që jo vetëm që nuk është dhënë ndihmë financiare për bizneset e shkatuara, por edhe për ato biznese të cilat kërkojnë të investojnë me paratë e tyre për të rindërtuar objektet e shkatruara, u kërkohen taksa për lejen, për të dhënë lejen e rindërtimit. Pra vend numero. Pra është një situatë që në fakt për hir të vërtetës, klas gjithmonë për pjesën e bizneseve dhe të industrive, unë e vë mungesën në radhë të parë tek problematikat e legjislacionit, që është ta quajmë që është një përgjegjësi drejt për drejt e pushtetit qendror, pra e ekzekutivit. Sepse ju e kuptoni që pushtetet vendore në kushte normale duhet të zbatojnë legjislacionin në fuqi, nëse ato në ligj e kanë të ndaluar për të dhënë leje për rindërtimin pa paguar taksat për kace të infrastrukturës, ato e kanë ta mundur ta bëjnë. Kështu që problematika e parë fillon tek legjislacioni i cili është ndërtuar nga ekzekutivi për rastin e procesit të rindërtimit të pasojave të termetit të vitit 2019. Dhe kur të tekalohet ky problem, pastaj dhe të kaloj për zbatim të pushtetet vendore, do të jemi në gjendje të gjykojmë se si veprojnë ato, sa shpejt japin se thua se zbatojnë ato ligjin në fuqi. Por ne tashmë problematikën e kemi tek ligji. Ligji nuk i përjashton bizneset nga pagesa e taksës së rindërtimit. Është kaq e thjesht. Gjendja kaq e thjesht, por që shkakton një problematik kaq të rëndë. Tregon që aftësia menaxhuese e shtetit, që edhe letrat nuk i bën ashtu siç duhet, gjithmonë duke besuar që kemi të bëjmë me një harresë, ta quajmë siç dëshirojnë të paktën ta themi, në rastin më të mirë të mundshëm, tregon që aftësia menaxhuese është shumë e ulët, është shumë e dobët. Dhe unë nuk e kuptoj domethënë se si mund të arrihet deri në një nivel të tillë. Ta quajmë edhe mungesë profesionalizmi, por edhe mungesë përgjegjshmërie nga ana e instancave të ekzekutivit dhe agjensive të ekzekutivit të lidhura në mënyrë të drejtë për drejtë me procesin e rindërtimit. Është edhe ajo që thoni ju, pastaj imagjino bizneset e dëmtuara nga dy tërmetet e një pasnjëshme të vitit kaluar, imagjinoje pastaj dhe problematikat e thella që lindën me pasojat e menaxhimit të COVID-19-s, imagjinoje një situatë kaq e vështirë ekonomike dhe financiare, dhe situata bëhet sikur s'ka ndodhur asnjë gjë. Është një situatë që unë them që realisht tregon për një problematikë shumë të madhe të mënyrës se si po e menaxhon qeveria shqiptare gjatë këtij viti pasojat e tërmetit dhe ato të COVID-19-s. Dhe duke ndalur pak tek situata ekonomike e vendit në muajt e ardhshëm, kemi folur së bashku disa herë duke sjell analizën tuaj lidhur me ato çfarë pritet të ndodhë. Çfarë mund të themi tashmë që kemi edhe një tjetër gjob që vjen si pasojë arbitrazhit, 44 milion euro, shkon në total rreth 153 milion euro në 2 muaj që Shqipëria duhet të paguaj në arbitrazh në dy çështje të ndryshme, si kundër është Beketi, por edhe tashmë me kompaninë aktor. Si e shihni, sa rëndon kjo buxhetin e shtetit? Shikon, nga një anë duhet të themi që situata ekonomike e Shqipërisë ka qenë e vështirë edhe pa ardhur, si të thuash, problematikat e shkaktuara nga fatkesit natyrore, qoftë të tërmetit, qoftë të COVID-19-s. Kjo është e para që duhet të themi në çfarëdo lloj debati që bëjmë. Pra kemi një gjendje shumë të vështirë ekonomike që kishte vite që kishte filluar të shfaqej. Imagjinoje pastaj dy goditjet nga tërmeti dhe nga pasojat e COVID-19-s e kanë nxjerr tërësisht jashtë binarve, pra jashtë standardeve minimale makroekonomike vendin. Shtohen këtu pastaj në mënyrën, sepse gjithçka ka të bëjë me qeverisjen. Problemi është që edhe këto goditje që u dha nga arbitrazhi ndërkombëtar në fakt kanë pasur kanë pasur shkaqet e tyre. Dhe shkaqet e tyre janë të lidhura drejt për drejt nga mënyra se si janë qeverisur projektet nga njëra anë dhe nga ana tjetër edhe se si është menaxhuar në përgjithësi përballja me biznesin. Sepse edhe arbitrazhi ndërkombëtar, unë mendoj që ka pasur një listë të gjerë arsyetimesh që ka penalizuar në një mënyrë të tillë kaq të rëndë shtetin shqiptar. Domethënë të penalizosh në një gjendje kaq të vështirë ekonomike dhe financiare një shtet, përfshi këtu dhe Shqipërinë,
me 150 milion euro. Që duhet paguen, janë shumë edhe për një vend shumë të fuqishëm sa Shqipëria, imagjinoje për Shqipërinë, imagjinoje në një situatë ekonomike kaq të vështirë në cilën ne ndodhemi. Dhe e theksoj edhe një herë tjetër. Këtu problematikat janë në rastin e gjobitjeve të këtyre dy rasteve që ju përmendët. Në rast të parë është duhet bërë një analizë shumë e thellë për të kuptuar se cilat janë shkaqet që kanë sjell. E para, e dyta, duhet parë mënyrën se si e kanë menaxhuar agjencitë ekzekutive të qytetit shqiptar përballë me arbitrazhin ndërkombëtar. Sepse askush nuk mund ta di e nuk mund ta thot nga ne, nëse nga një anë mund të kenë qenë agjencitë e specializuara të shtetit që janë përballur siç duhet në arbitrazhin ndërkombëtar për çështjet në fjalë, por mund të kemi edhe skenar të tillë të cilët mund të shkojnë deri në ekstrem, deri në skaje të më të mundshme që mbas edhe me qëllim mund të jetë lënë që të humben këto gjyqje. Në mënyrë pastaj që të vazhdojë afera e korrupsionit, vazhdojë nga fillimi deri në fund. Unë nuk dua ta mendoj këtë të fundit, por mendja të shkon natyrshëm. Kështu që është një situatë e cila tregon që kemi probleme shumë të mëdha nga një ran të një ekonomie që është e rënuar prekohësh, nga ana tjetër të një menaxhimi, pra të një qeverisje e cila po tregon shenja shumë të qarta të një dobësie të theksuar dhe të një paaftësie për të përballur me edhe me zhvillimet e fundit, por edhe me fatkeqësitë natyrore, të cilat normalisht i bie një vendi sepse jemi njerëz, jetojmë në një e tillë është historia e zhvillimit njerëzor, do përballet edhe me fatkeqësi. Ne po kemi treguar që jemi të paaftë të ndërtojmë edhe një sistem siç duhet, edhe të qeverisim edhe në kushte normale, nuk qeverisim ashtu siç duhet, imagjino pastaj në kushte jo normale që na ndodhin edhe fenomene siç ishte rasti i asaj çka përmendëm në pjesën e parë të emisionit me kërkesat për të paguar bizneseve të shkatruara, u kërkohen taksa për lejet e rindërtimit të objekteve tyre që i financohen me paratë tyre. Kjo faturë e re, sa e rëndon edhe më tej situatën ekonomike të vendit në muajt e ardhshëm? Është një faturë e cila paguhet më kot. Do më thënë, është një faturë e cila realisht e para një përbën një shifër shumë të madhe. Përbën një shifër kolosale. I kalon me 7-8 herë, 10 herë ndimat që merë bujësia shqiptare për ta përmendur në vit. Pra, të kalosh me 10 herë kontributin financiar që shteti i jep bujqësisë shqiptare, pra ti hedhësh kot këto para, është një goditje fatale. Është një goditje fatale që i bëhet ekonomisë vendit. Shumë e rëndë, por shumë e rëndë se sa kjo është problematika e menaxhimit. Sepse përveç kësaj kemi mënyrën se si është ndërtuar për shembull buxheti, mendohet të ndërtohet buxheti viti 2021. Cili nga të gjithë të dhënat paraprake që ne kishim, jep idenë që do jetë një buxhet i mirë fill të zgjedhor. Nga ana tjetër kemi problematikat shumë të mëdha të pasojave ekonomike të COVID-19-s dhe të tërmetit, që do të japi efektet do të japi në muajt në vazhdim, duke filluar nga muaji shtator, në cilën jemi. Do të shikojmë realisht se çfarë ndodh, se sa e rëndë është goditja. Kemi pastaj dhe problematikën që është kryesore, problematikën me shkaqjet dhe mënyrën se si është ndërtuar ekonomia shqiptare në gjithë këto vite. Është një ekonomi e ndërtuar keq, që natyrisht meqense është ndërtuar shumë keq në thelbin e saj, natyrisht është tronditur dhe ka rënë përdhe për të nënshtruar, nëse do të kemi vullnetin e duhur politik, për të nënshtruar një operacioni jashtëzakonisht të vështirë, rikuperues, nëse do duam që ta marri veten. Nëse jo, pastaj situata do të vazhdoj një lëngimi gjatë me ato pasoja të cilat ne indeshim çdo ditë, rënje nivelit mirëqenies, emigracion masiv, problematika në shërbimet publike, e kështu me radhë, domethënë tregon një vend të pastabilizuar. E qartë, zoti Buxhuku, faleminderit për këtë intervistë. Ishte kënaqësi edhe për mua.